çështjet kryesore që vlojnë sot në rajon me zotin Altin Gjeta. Zoti Gjeta, ju përshëndes, ekspert i çështjeve të rajonit. Faleminderit shumë që jeni në Radio CNN. Miroslav Lajçak, të cilit i përfundon mandatin në 1 janar, nesër pritet të vizitoj Prishtinën, por çfarë mund të pritet nga ky takim? Ka ky takim i radhës, pasi gjatë gjithë këtij viti kanë qenë të shpeshta vizitat e Lajçak e po ashtu edhe të Borrell në Kosovë. Mendoj se asgjë, Lajçak tashmë është në fund të mandatit të tij dhe ka pasur kohë mjaftueshme prej 4 vitesh për të arritur një zgjidhje qëndrueshme mes Kosovës dhe Serbisë. Nuk e kam bërë këtë për arsye të ndryshme, ndoshta mund të diskutojmë pak më vonë, por takimi nesër është, ta shikoni edhe për nga niveli, nuk është një takim politik, por është teknik, sepse nuk takohet, të paktën deri më tash nuk kemi në agjendë takime për Prishtinën Kurti, i cili është vazhdim disa takimeve që synon më shumë të mbajë gjallë dialogun, por nuk premton që të arrijë diçka konkrete e të rëndësishme. E qartë. Ndërkaq, një tjetër zhvillim i rëndësishëm, ndoshta që kërkon dhe pak koment, presidenti serb Aleksandar Vučić së fundi ka refuzuar takimin e BRICS-it me ftesë të Vladimir Putin, duke u shprehur se ka të tjera angazhime. Kjo vjen në një kohë ku politika serbe po akuzohet nga Rusia për reduktim të shkëmbimeve tregtare. Çfarë do thotë kjo, zoti Gjeta? Mos ka ndonjë orientim ndryshe këtë herë të Vučićit nga lindja në Perëndim? Shiko, marrëdhënia e Serbisë, veçanërisht e presidentit Vučić me Rusinë, me Perëndimin dhe me Kinën nga ana tjetër, është një raport kompleks dhe e vështirë që ta shterojmë këtu në pak minuta, por ajo që dua të them këtu është kjo, se nuk kuptojmë që marrëdhënia e Serbisë me Rusinë nuk ka qenë një konstante e vazhdueshme, siç ne jemi mësuar paktën të dëgjojmë vitet të fundit. Kujtoj këtu që në kohën kur Serbia ishte shteti kryesor në Jugosllavi, marrëdhëniet me Rusinë, në atë kohë Bashkimin Sovjetik, kanë njohur një ftohje dhe një përkëtësim për dhe 2-3 dekada, dhe mandej vetëm pas 90 janë rivendosur marrëdhëniet me dy vendeve. Po dhe më përpara, ka qenë një marrëdhënie e cila sigurisht ka njohur ulet dhe ngritjet e veta. Me gjitha të, në këtë moment që flasim,